Prej më shumë se 20 vitesh në laç të Kurbinit ushtron aktivitetin e saj humane Bamirës Fondacioni Fjala e Jetës, ku prej 8 vitesh është vënë në funksionim dhe qendra Fara Mirësisë. Një qendër multifunksionale kjo që i vjen në ndihmë komunitetit duke sjellë për ata shpresë për jetën dhe ndihma e shërbime shëndetësore që zënfill me fizioterapinë për njerëzit me aftësi të kufizuara. Mesatarisht këtu, çdo ditë marrin falas shërbimin e fizioterapisë 25 deri në 30 persona. Njerëzit në nevojë dhe me aftësi ndryshe shprehin vlerësim e mirënjohje për këtë qendër. E vlerësoj për vlerat që ka qendra, për dobishmërinë që ka qendra, për punën e mirë që bën qendra. Edhe kjo është kryesorja. Dhe të gjithë ndihen mirë, si me punën që bën dhe mirë mikpritjen, mirë sjelljen që bën qendra për aftësinë kufizuese. Ke qendra faramirësie, ndihemi si në familjen tonë, për faktin që mikpritja dhe pritja që na bëjnë këtu është shumë ngrohtë, shumë miqësore, shumë familjare, për vetëm se marrim shërbimet e fizioterapisë, edhe psikologjisë, sepse vetë aftësia jone kufizuar na kufizon si në lëvizje, si në shoqëri edhe kështu me radhë. Edhe kështu këtu kemi gjetë një familje të dytë me i përkufizu me fjalë të thjeshta dhe të pakta. Unë në kam si ta përshkruj, po për këta janë njësët ma të bekun për mu. Si Sandi, si Vera, kam bekimet e veta, jam shumë i dërëvun, jam shumë i të nashën të tyre, edhe tjetë, si unë jam të nashën të tjetë. Ka të bëtë pa mundë që më për një. Si që mendë ditur drejtuese e kësaj qendre Vera Molla, këtu bëhen dhe vizita shëndetësore nga mjekë të specialiteteve të ndryshme, por organizohen dhe seminare këshillimi për familjen, kurse profesionale dhe në klasat të specializuara jepet asistencë për fëmijët me aftësi ndryshe. Ne këtu jemi në qendrën Fara Mirësie, e ndërtuar nga Kisha dhe Fondacioni Fjala Jetës, dhe ne kemi filluar aktivitetin këtu prej mëse mos e 20 viteve, por më shumë të qendra faramirësie, kemi që në 2015-ten. Gjëja më e madhe dhe me para që kemi krijuar për këtë qendër, është se neve kemi ofruar së pari fizioterapi për njerëzit me aftësi ndryshe, dhe këtë e bëjnë totalisht falas. Më vonë erdi si nevojë dhe nevoja e lokopedisë, pasi fëmijët me aftësi ndryshe kanë nevojë edhe për specialist lokopedie. Pas asaj të erdi një nevojë tjetër që erdi nevoja e psikologës, e kështu që në qendrën tonë, prej shumë viteve, që në 2016-ten, regullisht gjdo ditë, është e hapur që në orën 10 dhe marrin ndihmën tonë ose shërbimin tonë për pak të 20 veta një ditë, do të them. Deri në 12 veta bëjnë fizioterapi, pasi ne kemi 2 fizioterapi. Pas tërmetit të nëntorit 2019 me dëmtimin e spitalit të Laçit, kjo qendër ka shërbyer si ambulancë dhe si spital në shërbim të qytetarëve. Me ndërtimin e spitalit ri u bë mundur dhe rekonstruksioni kësaj qendre me mjedisa komode e më të përshtatshme për funksionin që kryen. Për ne është një gëzim i madh pasi jemi kthyer edhe një herë në qendrën tonë, sepse në kohën e tërmetit kjo qendër u kthye në urgjencë për gjithë qytetin dhe mund të themi që u kthye edhe në spital. Pasi janë në shtator u largua spitali, ne patë mundësin dhe njerë të rinovojmë dhe të rekonstruktojmë dhe të bëjmë ma moderne, sepse për para ishte ma e varfër se sa mund të shikojnë e sot. Dhe për sërin e vazhdojmë misionin tonë duke dhuruar dashuri për njerëzit në nevoj, me lokopedi, me fizioterapi, me këshillime psikologjike, madje dhe trajnime për këshillime familjare që të ndimojmë që familja tjetë e fort në qytetin tonë. Në ceremoninë organizuar me këtë rast, kryetarja bashkisë Kurbin, Majlinda Cara, falenderon drejtuesit dhe gjithë ekipin e kësaj qendre për ndihmën e kontributin e dhënë në ditë të vështira për qytetarët e Kurbinit, si gjatë tërmetit dhe pandemisë. Jam shumë e lumtur që jam midis jush sot për të ju thënë që ju ta gëzoni këtë ndërtesë të re dhe një fillim të ri, dhe për t'ju thënë një faleminderit dhe mirënjohje për gjithë kontributin tuaj në komunitetin tonë këtu në Kurbin. Fëmijët me aftësi ndryshe që marrin trajtim në këtë qendër me këngë dhe valle krijuan një atmosferë feste duke demonstruar njohuritë dhe aftësitë e fituara.
Të pranishmit duke vizituar mjediset të rekonstruktuara të qendrës fara e mirësis me klasa e kushtet të përkomote, shprehen vlerësim për drejtuesit e gjithë ekipin që punën pa u lodhur në përmirësimin e cilësisë së jetës për familjet në nevojë, fëmijët dhe gjithata me aftësi ndryshe.